Përshëndetje për gjithë shikuesit. Vijojmë transmetimin e drejtë për drejtë këtu në Report Televizion me emisionin Rezidielli, momentalisht me hapësirën e fleshtë informativ të orës 8 ndaj sparrimit ngjarjet kryesore. Në mbylljet procesit primareve në Tiranë, Belind Kliçi dhe mjeku i lirë Ali Mehmeti shkojnë në balotazh, teksa kanë votuar 8470 anëtarë, ku Belind Kliçi ka marrë 4.040 vota dhe i lirë Ali Mehmeti 2.196. Mëtej renditet Gerd Bogdani me 1.819 vota. Pas surpriza kanë qënë rezultatet në rethe. Asi incident nuk do të shënojë ditën e samitit BE Ballkani Perëndimor, është garancia që jep kryeministri Edi Rama. I thotë se protesta është një tentativë për të njollosur vendin nga një non grata, ndërsa veçon se Shqipëria vendoset në 6 dhjetor në syt e gjithë Evropës. Nga studio Report Televizion, drejtori policisë rrugore Altin Qato tha se ditën e samitit Bashkimit Evropian perimetri i sigurisë do të vendoset që në orën 7:30 të mëngjesit. Do të lejohen të kalojnë banorët rezident dhe punonjësit e institucioneve. Një shpërtim eksploziv raportohet në Saran, tritori është vendosur në vilën e ndërtuesit Lefter Lefteri. Më herët e ka qënë punojnës i administratës publike. Ndërtuesi Lefteri muajt e fundit është kalzuar, madje dhe shëshyruar nga policia për një objekt në ndërtime sipër në lagjen nr. 1. 27 vjeçari Rildi Kocia ka plagosur me thik vjerin dhe kunatin e ti. Ngjarja është regjistruar në lagjen Colle të Vlorës dhe ka pasur shkaqe banale, thot policia. Ndërsa në gjendje kritike paraqitet kunati Albion Braushi, 30 vjeç, i cili është goditur nga dhëndri 30 herë me thik. Irani ka mohuar se po shpërbëhet policia e moralit që arreston gratë për mbajtjen e hijabit. Sipas autoriteteve, ligji për hijab po rishikohet në parlament. Më herët, protesta masive përfshin vendin të shkaktuar nga vdekja e Mahsa Amini, e rrahur për vdekje nga policia e moralit. Një Senegali brisht i ka lejuar Anglisë që të kualifikohet në çerekfinalet e Kupës së Botës, fal fitores 3-0 mbrëm në ndeshjen e njëtetave. Në turin tjetër, tre luanët do të përballen me Francën, kampionën fuqi që mund cilësohet edhe si në finale e parakoshme. Franca mundi Polonin 3-1 me 1-2 golësh të Kylian Mbappé.